الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال ربنا سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الكلام كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Falënderimet e panumërta qofshin për krijuesin e gjithësisë, Zotin ton Allahun xhalla xhelaluhu. Paqja lavdërimi i tij qof mbi vullën e pejgamberëve Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen dhe shokët e tij dhe të gjithë ata që pasojnë atë deri në fundin e kësaj bote. Dëshmojmë se askush nuk meriton të adhurohet me drejtë veç Allahut një i vetëm i pashoq. Dëshmojmë se Muhammedin sallallahu alaihi wasallam është robi i Zotit dhe zgjedhuri i tij për mbar njerëzimin. Allahu i bën thirrje besimtarëve në Kur'anin Kerim, o ju që besuat, friksojeni Zotin sinqerisht dhe mos vdisni ndryshe vetëm se duke qenë besimtar. Nuk ka dyshim se fjala më e mirë është fjala e Zotit Kur'ani Kerim dhe udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kurse punët më të shëmtuara në fenë e Zotit janë shpikjet që në humbje dhe humbja që në zjarr. Dhe të vërtetën e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur thotë punët më të shëmtuara në fenë tonë janë shpikjet, sepse njeriu kur nuk e gjen veten të plotësuar në fenë e Zotit, në rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam, nuk do ta gjen të plotësuar atë tek shembujt njerëzor, të gabueshëm, të devijueshëm, të manipulueshëm, të njerëz dredharak që përdorin lloj-lloj metode si ti nxjerrin njerëzit nga rruga e Zotit. Prandaj vëllezër dhe motra, besimtarë dhe besimtare, vërtet neve jetojmë në ligje, si i themi vetes, demokratike, ku gjithë secili ka të drejtën e tij të shprehë mendimin e tij të lirë, të thotë, të deklarohet ashtu siç ai mendon. Mirë, po si rregull logjik dhe juridik ne e dimë shumë mirë që t'i lejosh njeriu të bëjë ç'të doj nuk është zgjidhje për hallet e problemet e tyre. Por ne e dimë që nuk është se demokracia funksionon në bazë të dëshirave të njerëzve dhe pasioneve të tyre dhe ndjenjave të tyre. Por ka dhe ajo rregullat e veta dhe neve si besimtarë dhe me gjitha si qytetarë të Republikës Shqipërisë që jemi në vendin tonë, në tokën tonë, bijtë dhe bijat e gjyqërve, stërgjyqërve, katra gjyqërve, deri ke lirë dhe pellazgët, si doni, ne jemi bijtë e shqiptarëve. Kështu që askush nuk mundet na imponohet neve si besimtarë muslimanë me çfarë do lloj ligji apo me çfarë do lloj ideje, duke pretenduar se këto janë ligjet e demokracisë, zhvillimit, integrimit, dhe siç e keni të ditur gjithmonë, luhet me lojën e termave, si t'i gënjejnë dhe t'i bindin njerëzit që 3 mendje apo 5 mendje apo 5 veta apo 10 veta apo 100 veta e kanë më mirë se sa miliona njerëz. Vëllezër dhe motra, besimtarë, në vazhdimsinë e hutbes kaluar, ne do të vazhdojmë të tregojmë që Allahu subhanahu wa taala e ka quajtur jetën natyrshmëri, fen natyrshmëri, marrëdhënie midis burrit natyrshmëri, krijimin e gjërave në çift natyrshmëri, sepse kjo i jep kuptim jetës, i jep vazhdimsi jetës, i jep rrjedh jetës, i jep larmishmëri jetës, i jep diversitet jetës, i jep bukuri, i jep shije, i jep aromë. Imagjinojeni, nderuar vëllezër dhe motra, sikur edhe bota e bimëve, edhe bota e kafshëve, edhe bota e njerëzve të ishin të gjithë burra apo të gjithë gra. Kjo nuk mund të ndodhi me logjik dhe nuk mund të ndodhi në vendimin dhe krijimin dhe urtësinë e Zotit subhanahu wa taala, i cili dëshiron për njerëzit e robët e tij xhenetin dhe parajsën nëpërmjet rrugës së profetëve dhe dritës tyre dhe shëmbulltyrës njerëzimit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.
Shikoni se çfarë thot Zoti në Kur'anin Kerim: "Wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wal anhar wa min kulli ath-thamarati ja'ala fiha az-zawjayn ithnayn." Thot Allahu subhanahu wa taala, është ai i cili e bëri tokën si shtrat që ju të banoni dhe male, që të jetë toka e qëndrueshme. Thot Zoti në Kur'anin Kerim: "Dhe bëri në to krijoi lumenj që të rrjedhin, uji është bazë e jetës, vetëm kaq. Dhe për çdo frut, për çdo gjë krijoi çift", thot Allahu azza wa jall. Dy pra, mashkull dhe femër, është ai i cili e sjell natën dhe ditën dhe mbi toka jetë, thot Allahu për popujt që mendojnë. E përmendi Zoti çift për treguar që jeta nuk mund të jetë ndryshe, sepse ndryshe nuk ka kuptim dhe nuk ka vazhdimsi. Prandaj thot Zoti në Kur'anin Kerim: "Wa annahu khalaqa adh-dhakara wal-untha." Është ai i cili krijoi mashkullin dhe femrën, thot Zoti në Kur'anin Kerim. Po ashtu thot Allahu subhanahu wa taala: "Fa uhayna ilayhi", i tham pra Nuhut alayhis salam. Kjo është një temë shumë e rëndësishme. Ju e dini që ajo që ka ndodhur, uragani i madh, përmbytja e madhe e tokës, gjithë ka ndodhur në kohën e Nuhut alayhis salatu wassalam. Thot: "Fa uhayna ilayhi an isna'il fulka bi a'yunina." Dhe i tham ati, i shpallëm pra kujt? I shpallëm Nuhut alayhis salam, bëje pra anijen se jenë në mbikëqyrjen dhe mbrojtjen tonë, thot Allahu azza wa jall. "Wa amarna wa idha jaa amruna wa tharat an-nur fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayn." Dhe kur shpërtheu uji nga të katër anët e tokës, pra filloi përmbytja, i tham atij, merr në anijen tënde nga çdo gjallësë çift, mashkull dhe femër. Përse valli duheshin Nuhut alayhis salam mbas një përmbytje gjigante të tokës, mashkull dhe femër? Por të rrjedhur jeta tek të gjitha gjallësat. Dhe kjo quhet edhe një krijimi, ose them ndryshe, rigjallërimi i dytë i njerëzimit mbas shkatërimit dhe tufanit të madh që përmbyti gjithë botën në kohën e Nuhut alayhis salatu wassalam. Prandaj o vëllezër dhe motra, neve shpeshherë dëgjojmë këta hipokritë që ne nuk kemi kundra askujt. Ne i lejojmë njerëzit në të drejtat dhe lirit e tyre. Po pse kush ka dalë atje përpara dhe ti kapi këta njerëz, dilni apo mos dilni? Flisni apo asnjëri më vdes. I gjithë çështja është që këta përdorin këtë lloj presioni sa që janë kompleksuar shumica e shoqërisë, intelektual, jurist, gazetar, nuk jemi jemi kundra të gjithë këtyre njerëzve që shkatërrojnë dhe degenerojnë njerëzimin. Jemi kundra, nuk kemi turp fare ta themi. Sepse ne e dim dhe sipas deklaratave që një pjesë e tyre, shumica, 99% e tyre janë njerëz të sponsorizuar, me agenda të caktuara, me programe të caktuara, dhe thonë na ka vënë kusht Europa. Ne nuk kemi çfarë të bëjmë. Ndryshe nuk hym në Europë, po s'na vori kusht që burr me burr, gru me grua, nëse ai nesër në baragjin gjinore do të deklarohet gomar, lere Allah 3 gomar. Po jo më vëllezër, sepse njeriu ti, unë, vëllezërit, motrat, qytetar nuk jeton vetëm për veten e tij. Po ka baba, po ka nën, po ka vlla, po ka motor, po ka bashorte, po ka fëmijë. Jeta nuk është vetëm. Dhe ky mund të pretendojë se mund të jetë gomar që fluturon nesër. Jo. Jeta ndahet me të tjerët. Jeta ka kuptim me të tjerët. Jeta bëhet shumë e bukur me të tjerët. Jeta është shumë e bukur siç e ka krijuar Zoti natyrshmërinë me të tjerët, me gjallësat, me njerëzit, me çdo gjë, ka kuptim. Rrjedh, vazhdon. Të shijon, është e bukur, por nuk ka kuptim kur priten damarrat e jetës. Kur shndrohet natyrshmëria, prandaj mos u habisni nga këto që u themi neve, sepse kemi lexuar disa libra, disa programe, disa ide, disa gjëra që çfarë duan ata me këto ligje. Ato nuk vinë me një herë, t'ju thonë juve 1, 2, 3, jo. Por brezat që do të vinë do të kenë vështirësi akoma më të mëdha me këto ligje të shpifura që ata bëjnë. Allahu thotë në Kur'anin Kerim: "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun." Dhe në çdo gjë thotë Allahu krijuam 2 gjëra, mashkull dhe femër. Që ju të mendoni, o njerëz, nuk ka jetë pa vazhdimsi. Nuk ka jetë pa vazhdimsi. Pa burr, pa grua, pa nën, pa bab, pa vlla, pa motër, pa xhaxha, pa hall, pa teze, pa daje, pa farefiz, pa familje. Si do ta prezantosh fëmin tënde? Kush është daja te këta? Po halla, kë kanë hall këta, kë kanë teze, kë kanë gjyshe këta njerëz. Prandaj nuk është çështje kjo ekstremizmit fetar, vetëm fanatikët fetar kundërshtojnë, jam mbledhur fet kundra nesh. 5 veta këta, gjysma këtyre paguan dhe gjysma hiqen sikur janë nga lloji tyre. Vën një vedh ke hunda, një vedh ke veshi, i fusin një buskuq, heqin vetllat dhe thonë ne jemi kështu. Dhe janë shumë në Shqipëri. Na ishin me mira.
Po disa tha njëra vitin e kaluar për mos të gabuar, ja futi ja 100 cami. Jo më pas, jo po çka gjithë Shqipëria kështu. Dhe nuk njihet në popullin tonë kjo lloj tradite fare. Individ caktuar ka një njëri njëftë gjithë Shqipëria. Prandaj ata duan që me zor apo me dhunë të na fusin neve këtë lloj idesh në kokë dhe në mendjet e tyre. Shikoni se sa bukur tregon pejgamberi sa në fazat e krijimit njeriu të barkun e nanës dhe vazhdimsinë e jetës. Yaqulu an-nabi thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna ahadakum la yajma'u në njërit për ju sot fillot krijohet në barkun e nanës tij 40 ditë. Krijimi i fëmijës fillon 40 ditë. Ngjizja. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik. Mas 40 ditësh bëhet si pikuj. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Mas 40 ditë bëhet si cop mishi. Pra, nëse nuk do kishte nëna, si mund të krijohet fëmia? Qoftë ai djalë apo vajzë, qofshin ato 2 binjak, 3 binjak, 4 e shumë me radhë. Prandaj neve nuk mund të dalim nga natyrshmëria vëllezër dhe motra. Këtu e përsëris prapë është roli atyre vëllezërve dhe motrave, të djathtë dhe të majtë që aderojnë partitë politike. Juve çfarë roli keni? Çfarë roli keni? Nuk është puna këtu se po ju kritikon Hoxha. Hoxha është njëri si ju, por që të jeni kaq të fjetur, që mos të reagoni fare, që të mbyllni syt, që mos të keni asnjë lloj përfaqësimi këta vëllezër dhe motra që ju kanë mbështetur gjithkohës. Juve nuk jeni vetëm për të hangë bukë për vete, për të marrë rrogat tuaja atje. Juve duhet të refuzoni këtë lloj ideje. Duhet t'ja impononi respektin e shumicës shoqërisë. Nuk janë vetëm muslimanë që kundërshtojnë këtë. Të gjithë populli shqiptar kundërshton gjë të tillë, gjithë populli kundërshtar. Pavarësisht se në media s'kan qef dalin, hiqen si liberal, pyetin kafene që thënë. Të gjithë zezët i thënë. Pse? Sepse ta nxjerrësh njeriu nga natyrshmëria e tij, ne nuk kemi kafsh. Madje ke kafshët nuk pranohet një gjë e tillë vëllezër, si ta pranojë njeriu me logjikë dhe arsye. Prandaj e lutim Allahun na ruaj nga shpifjet e tyre, nga sektet e tyre, nga devijimet e tyre, nga dredhitë e tyre, dhe kur mos u bëfshin ato ligje që shkatrojnë njerëzimin dhe vazhdimsinë e jetës. Walhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimi të konë Allahut azza wa jall, paqja lavdrimi i tij qoftë mbi vullën e pejgamberëve Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen dhe shokët e tij dhe të gjithë ata që pasojnë atë deri në fundin e kësaj bote. Tema tjetër që doja të flisja është pikërisht në këtë radhë bie përgjegjësia po ashtu e vëllezërve dhe motrave tona muslimanë dhe muslimane, që turkasin dyert e gjithë qyteteve dhe ndërkohë xhamive për votat që kërkojnë. Shumë mirë. Tashi na ndihmoni vëllezërit dhe motra që merreni në politikë me gjithë respektin dhe ju duam, ne ju duam, ju bindem, xhamati, muslimanët ju duam më shumë se politikanët juve. Na jepni një zgjidhje për aleancën PD-PS kundra antisemitizmit. A thua në Shqipëri 24 orë njerëzit merren me çifutët dhe po i masakrojnë çifutët. Këtu vjen edhe roli i dasa prej hoxhallarëve tanë të nderuar, sidomos në kryeqytet, që dilnin në pudheshin e përqafoshin me politikan, me kryetar bashkie, hermastere, u bën miqe e shoke, por nuk reagonin dot për masakrat e Palestinës. Pra vijenin në çdo parrull në Tiranë, në Durrës, në qytete tjera, Vlorë, ku ta diun, janë kapur pengjet e Izraelit, po vuajnë pengjet e Izraelit, kurse në kundra masakrës një populli të tërë. Një populli të tërë. Shfarosin e 20.000 fëmijëve, foshnjave, këta kujt janë këta? Për këta duhet të reaguar për këta. Pikërisht të vëllezër, sepse politikanët tanë nuk janë ata njerëz aq fisnik që dinë të bëjnë të kenë disa parime. Janë njerëzit më mashtrues që ka parë historia e këtij kondi. Janë njerëzit më të pandërgjeshëm, më dredharak, më gënjeshtar, më mashtrues. Nuk ka parë historia e këtij vendi. Prandaj neve, kjo shumicë e madhe që jemi neve, nuk duhet të jemi viktime këtyre njerëzve që na trajtojnë sikur të jemi pakic, sikur të jemi mrapa gardhit, sikur të jemi kosht plerave, që kur ju duhemi këtyre, okay, duhet vinë ata, dhe kur nuk i duhet këtyre, pra këta nuk duhet t'ja ndinë as për pak, as për ndjenjat njerëzore të atij populli palestinez që u masakrua dhe masakrohet sot e kësaj dite. Dhe sot PD, PS, janë mbledhur bashkë me dashuri të madhe për Izraelin. Është e drejtë atyre, por nuk mundet të përfaqësohet kur asnjëherë për tyre të flasë kundra krimeve të Izraelit, në respekt të njerëzimit rreth para dhe shkatrimit dhe vrasjes së mira foshnjave në Palestinë.
pavarësisht se çfarë feje kanë ata njerëz apo kujtesh ai populli atje. Ja pra hipokrizia këtyre njerëzve që këta ja kanë kaluar dhe kameleonëve për nga ngjyra. Ta kanë shumë fe, kanë shumë ngjyra, kanë shumë fytyra. Prandaj vëllezër dhe motra, mos bini viktima me këtyre njerëzve. Prandaj ju kam thënë se shumë e rëndësishme mos e shit votën tënde për i vend pune. Sepse pasoja asaj vote që ti hedh është mbrapa, edhe prisni se s'keni parë gjë akoma, avash. Sepse popujt nuk mësojnë nga gabimet e tyre, vetëm kur shkunden, kur rënohen, kur tunden, kur raskapiten, atëherë u vjen mendjes çfarë pas kam bërë. Çfarë pas kam bërë. Një mesele tjetër që duhet flisja vëllezër është, ju e dini nga shkaqet e shmangjes së njeriu nga rruga e Zotit. Është el-kibr, mendjemadhësia. Mirë po, njerëzit i kanë qasje të ndryshme i besimin dhe fenë Allahut azza wa jall. Dhe kur i afrohen kësaj fesë, varet se si e shikojnë besimin. Mirë po, Allahu xhelle xhelalu e ka bërë këtë fe kulluese, naqiyye, jo munaqiyye, i kullon njerëzit, i fut në sit. Që bëj dallimin midis sinqertëve, me gjithë gabimet që kanë, dhe jo të sinqertëve dhe hipokritëve. Thot Allahu në Kur'anin Kerim: "Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin." Dhe ka për njerëzve që adhurojnë Zotin me dyshim, thonë një pjesë e sahabëve, dyshim me interes, me kusht. Dhe thot Zoti në Kur'anin Kerim: "Fa in asabahu khayrun utma'anna bih." Nëse e godet në një mirësi, thot, që kafe e mirë kjo. Kjo që kafe shumë e mirë. Thot Allahu azza wa jall: "Wa in asabathu fitne." Nëse godetet në një sprov, inqalaba ala wajhi, tjetërsohet brenda të qindët e sekondëve. U khasira dunya wal akhira, dhe ky lloj njeriu, thot Allahu, ka humbur dynjan dhe ahiretin. Dhalika huwa al-khusran al-mubin, dhe kjo është humbja e qartë. Nuk duhet të merrem me emra, por duke qenë se dëmi dhe pasojat janë të mëdhaja dhe njerëzit vazhdojnë jo që të piskohen 1 milion herë në njëtin vend, po kanë qef dhe 1 milion e 2, 3, 5. Para ca kohësh ju e dini që na dol një teologe famshme. Dhe ishte shumë mirë motra jon për atë kohë, sa ishte në rregull me drejtat e Zotit, me Kur'anin, me sunetin e profetit. Dhe nuk ka asgjë. Pastaj filloi avash me grupe të fsheta në internet, filloi t'i paksonte shtyllat e Islamit dhe shtyllat e imanit. Na doli namazi me 3 vakte. Na doli Imam Buhariu magjistar. Na doli aty. Shumë njerëz kanë të drejtë japin mendimin e tyre. Pastaj njeriu kur conon bazat e fesë, do të presë edhe reagimin. Do të presë reagim të kulturuar nga njerëz, nga xhallar ditër, por do të presë reagim nga masa e cila e shef namazin diçka të shenjtë dhe hera parë që dëgjojnë për 3 vakte namaz. Dhe shumë njerëz në atë kohë, mashallah, gjë e bukur, mirë, po ja që Allahu azza wa jalla vëllezër mos harroni një gjë. Ndoshta ti njëri tjetrin nuk ja shohim zemrën. Ne nuk ja shohim njëri tjetrin zemrën. Mirë, po Zoti nuk e hedh dot kurrë. Allahu subhanahu wa taala nuk e hedh dot kurrë. Prandaj edhe Zoti thot në Kur'anin Kerim për Musain alayhis salatu wassalam. Për Musain alayhis salatu wassalam, çfarë thot? "Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani." O populli im, pse më lëndoni mua? Pse më lëndoni mua, populli im, thot Musa alayhis salatu wassalam, "Wa qad ta'lamuna anni rasulullah alaykum." Ju e dini që unë jam i dërguari i Zotit tek ju. Ju e dini që Zoti me duan time dërgoi ushtrinë e karkalesave dhe e shfarosi popullin e faraonit. I çoi smundje. Ju e dini që Zoti me ndihmën e tij, me madhështinë e tij, për shkakun tim e hapi detin për ju. Ju shpëtoi nga vdekja e sigurt dhe shfarosja e faraonit. Pse po më dëmtoni? Pse po më mohoni kur ju e dini të vërtetën? E po Zoti subhanahu wa taala thot në Kur'anin Kerim, pasi ata e morën vesh të vërtetën, e shijuan shpëtimin e Allahut. Imagjinoni vëllezër, sikur të vinte dikush, një popull, një ushtri ta masakronte dhe Allahu na shpëtoi prej tij. Shkojmë pastaj mas gardë dhe them, jo, nuk ishte ndihma e Zotit kjo. Çe duam ne këtë? Të bësh kufër. Thot Allahu në Kur'anin Kerim: "Wa qad ta'lamuna anni rasulullah alaykum." Dhe ju dini që unë jam i dërguar i Zotit tek ju. Falamma zagu. Dhe kur ata e shmangën zemrën e tyre nga e vërteta, nga besimi, azaga Allahu qulubahum, Zoti e shmangu zemrën e tyre nga besimi. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin, dhe Zoti nuk e udhëzon popullin e prishur. O ju vëllezër dhe motra,
Është e çuditshme që mbas 20 vjetësh të lexosh për fen, të bësh davet, Kurani, profeti e vërteta, vëllezër dhe motra, dhe papritur del që un pas kam qenë dalalet, un nuk e di pas kam qenë shumë e humbur. Këta njerëz që adhurojnë Zotin me kusht, apo me dyshim, apo me interes, apo këta njerëz që mendojnë se zemrat e tyre janë më të sinqerta. Këta njerëz i humbin smundje që kanë zemrat e tyre. El kibër, mendimallësia që kanë zemrat e tyre. Tjetra, ai shekull dyshimi që kanë zemrat e tyre. E treta, njeriu i sinqert përtes provave dhe smundjeve dhe fitnave që ka, nuk del nga feja. Nuk si vjersha nga inati vjerës shkoj me mullixhiun, nuk zhvishet nga feja, nuk del nga morali. Me që ndoshta ke një djalë që sillet keq në shtëpi, ti do lësh prindërimin? Do lësh përgjegjësitë që ke për djalin dhe vajzën tënde? Kjo, vëllezër, është të tallesh jo vetëm me fenë e Zotit, po tallesh me ndjenjat e mira njerëzve që të kanë pasuar, që të kanë gjetur një njerëz si shembull tek ty. Dhe papritur, jo vetëm që kthehet, po kthehet me një kufër akoma më të madh, që dikur kemi qenë gabuar, tash më kthejmë me një kthim të ri. E çfarë kthimi i ri mund të jetë dalaleti, humbja? E si mund ta krahasojmë vetëm ne me Ibrahimin alayhis salam, për cilin Zoti thot në Kur'anin Kerim: "Wa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, walakin kana hanifan musliman, wa ma kana min al-mushrikin." Nuk ka qenë Ibrahimi as xhefut, as krishter, por ka qenë një profet që adhuronte një Zot. Dhe nuk ka qenë çfarë? I dhujtar. Dhe po kërkojmë vërtetën. Allahu Akbar. Jam i bindur, vëllezër, që kjo fe nuk lejon që ti të futesh në mezin e saj në emër të sinqeritetit, fesë dhe të vërtetës, pastaj të dalësh e ta interpretosh atë si ke qef sipas interesit, pastaj të tregosh pralla njerëzve me kompleksitete e tjera me radhë dhe t'u avësh fajin të tjerëve për përgjegjësitë tua. Profetët e Zotit u rrahen, u masakruan, u vranë dhe nuk e ndryshuan fen. Shokët e tyre po ashtu, brezat që erdhën po ashtu, deri para 40-50 vjetësh, hoxhallarët tanë dhe priftrit u vranë dhe u masakruan, u burgosën, u rrahen, u degraduan me kamzhik. Nuk e lanë fenë e Zotit subhanahu wa taala. Diktaturat ikën, u shkatruan, u groposën, u fundosën dhe u ngrit feja e Zotit dhe me forcë më përpara. Prandaj mos u trembni nga askush që ka frikë nga ne, as nga shkrimtarë që kanë qef të merren me ne, me muslimanët, por as me gazetarë, por as me islamofob apo njerëz e individ. Neve jemi siguria e këtij vendi, mos harroni kurrë. Neve jemi bukuria e këtij vendi. Neve jemi shembulli i këtij vendi me të mirat e të këqijat tona. Neve jemi drita e këtij vendi, neve jemi shpresa e këtij vendi. Kush e kupton, lum për atë që e kupton. Kush nuk e kupton, s'ka për ta kuptuar deri ditën e Kiametit. Prandaj, vëllezër dhe motra, të reagosh për të drejtat e tua, të reagosh për atë çka shef ti të bukur dhe të mirë, të drejtë dhe të moralshme. Kjo është e vërteta, vëllezërit e mi. Prandaj, mos na e vrisni dhe atë pak gjë që kemi fjalën e lirë, që të flasim atë që është e drejtë dhe vërtet, dhe mos të friksohemi nga njerëz apo individ që na sprovojnë nga të gjitha krahët, na kanë rrethuar nga të gjitha krahët, me sharje, me fyrje, me akuza, me shpifje. Këtu 35 vjet, më fort bëhet feja. Ata sponsorizojnë, më fort bëhet feja islame. Ata shah, më shumë shtohen musliman. Ata shpif, më shumë mbushen shtetet e xhamiet. S'ka gjë, kjo është detyra juaj. Allahu Azza wa Jall thot në Kur'anin Kerim, dhe ata duan ta shuajnë dritën e Zotit me gjuhët e tyre. O ja Allah, dhe Zoti refuzon që ta shuajë dritën e tij, dhe do ta bëjë atë më të fortë edhe pse urrejnë atë jo besimtarët. Nuk është faji jon që ju s'keni as din, as iman, as sinqeritet, as realitet, as moral, as gjë nuk keni ju. E megjithatë, Allahu Xhelle Xhelalu do ta çojë dritën e kësaj feje aty ku do ai, duam apo s'duam neve. Prandaj, hoxhallar, teolog, dietar, mendimtar, kujdes nga fjala e Allahut në Kur'anin Kerim. Falamma zagu, zaga Allahu qulubahum. Kur devijuan, Zoti e pa që ata pëlqyen kufrin, mohimin e Musait alayhis salam, para asaj të vërtetë që pa me sytë e tyre. Zoti ja shmangi zemrat nga besimi dhe e vërteta. Elusim Allahun na i falë gjunat dhe gabimet. Elusim Allahun na forcojnë fenë e tij.
Elusim Allahun azza wa jall na forcojnë fenë e tij. Elusim Allahun na forcojnë fenë e tij dhe na mos na bëj Zoti kursi ata që thot në Kur'anin Kerim: "O me yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda", dhe kush ja kthen shpinën pejgamberit alayhi salatu wasalam pasi u bë qartë atij e vërteta, "o yattabi ghayra sabilil mu'minin", dhe nuk ndjen rrugën e besimtarëve, "nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira", neve do ta lëm atë në ato që i ka zgjedhur dhe vendi i tij do të jetë zjarri i xhenemit. O Zot, na i ruaj zemrat tona. O Zot, na i ruaj zemrat tona. O Zot, na i ruaj zemrat tona nga dyshimi. O Zot, na i ruaj zemrat tona nga mendimallësia. O Zot, na i ruaj zemrat tona nga gledhia dhe gënjeshtrat. O Zot, na i ruaj zemrat tona nga kushtet e shpifura dhe shëmtuara. O Zot, na i ruaj të rinj dhe treja tona nga dallimet dhe shpifjet e njerëzve. O Zot, na ruaj të rinj dhe treja tona nga ligjet e ndyra. O Zot, na ruaj rinin ton, vendin ton, kombin ton, tokën ton, cepem cep nga zullumqtarët dhe kriminalët. O Zot, na forcon fen tënde. O Zot, na forcon fen tënde. O Zot, na forcon fen tënde. Drutemi me duan e pejgamberit: "Ya muqallibal qulub", o ti që i rretullon zemrat, si do thabbit qulubana ala dinik, forcoj zemrat tona në fen tënde. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.